Në vjeshtë, parlamenti do të miratoj një ligj të ri që përcakton rregullat se si merret pasaporta shqiptare. Ajo që bie në sy në këtë draft është kujdesi ndaj Bruxellit në raport me shqiptarët e Kosovës. Në fundin e mandatit të dytë të qeverisë Berisha, shtetësia shqiptare për kosovarët u kthye në qendër të debatit publik, pasi Kosova nuk përfitonte nga lëvizja e lirë në BE, e duke marrë pasaportën shqiptare, qytetarët e saj mund të lëviznin pa viza. Për shkak të kësaj situate, në vitin 2013, qeveria Berisha miratoi një vendim i cili ndalonte kosovarët të merrnin pasaportën shqiptare, vendim i cili tashmë është fuqizuar, por sërish ka disa kritere që ata duhet t'i plotësojnë për të marrë shtetësinë. Nuk mjafton thjesht të provosh, po themi, etnin, pra që ti je bashkombasi joni, pra që ti je shqiptar, por këtë e lidhim me shtetësinë. Dhe në fakt, ne kemi raste, ka shtetas nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Mali i Zi, që e vërtetojnë shtetësinë shqiptare, kryesisht nëpërmjet regjistrave të vjetër të gjendjes civile të kohës së mbretit Zog, dhe ata sigurisht kanë të gjithë të drejtën të aplikojnë dhe të fitojnë shtetësinë shqiptare. Projekt ligji krijon lehtësi për marrjen e shtetësisë nga fëmijët me prindër shqiptar, si dhe ata fëmijë që lindin në territorin e Shqipërisë. Të gjithë ata fëmijë të cilët lindin apo janë të gjetur në territorin e Republikës Shqipërisë, por me prindër të cilët nuk njihen apo nuk kanë shtetësi, do të fitojnë shtetësinë shqiptare. Por ligji parashikon edhe rastet kur hiqet shtetësia dhe që kanë të bëjnë me cënimin e sigurisë kombëtare. Ministria e Brendshme e di kush janë personat të cilët me dekret të Presidentit të Republikës fitojnë shtetësinë shqiptare. Në momentin që ne kemi të dhëna, qoftë edhe nga, pra qoftë me informacion policor, pra nuk flas vetëm për shërbimin informativ shtetror, apo dhe nga agjencitë të tjera të huaja, lizbatuese, ne kemi të drejtë që të vëmë në lëvizje procesin për heqjen e shtetësisë të këtij personi. Projekt ligji i ri për shtetësinë është miratuar tashmë në qeveri e pritet që të kalojë në parlament me fillimin e sesionit të vjeshtës.